10 vite Ring Telekom. 10 vite komunikim. Profesionalizëm. Dhe energji pozitive. 10 vite histori që vazhdon të shkruhet çdo ditë. Ring, simbol i lidhjes dhe i vazhdimësisë. Pozitivitet dhe bashkëpunim. Zëri juaj është energjia jonë. 10 vite besim dhe përkushtim. Ku çdo zë ka rëndësi. Një udhëtim me zemër dhe vizion. Për çdo zë që ka bërë diferencën. Çdo ditë është një sfidë, por me përkushtim dhe këmbgulje gjithçka mund të arrihet. 10 vite lidhje, 10 vite besim, 10 vite Ring. Për çdo thirrje një histori suksesi. 10 vite ëndra që u bën realitet. Forca jonë, fryma e ekipit. Ku çdo buzëqeshje ka kuptim. Nga një ide në një rrjet që lidhi mijëra histori. 10 vite që frymëzojnë të ardhmen. 10 vite arritje dhe sukses nuk do të ishin të mundura pa udhëheqjen e Armandos. Një djalë i ri, plot energji, pasion dhe dashuri për punën që bën çdo ditë. Nga një telefonat në një dekadë bashkëpunimi. Ne këtu kalojmë pjesën më të madhe të ditës. Ndaj Ringu tashmë është kthyer në një shtëpi të dytë për ne. Për shumë vite të tjera suksesi, miqësie dhe frymë bashkëpunimi. Krenare që jam pjesë e këtij rrugëtimi 10 vjeçar, urime për sukseset dhe për gjithçka që na pret në të ardhmen. Faleminderit, Ring Telekom.